me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në lidhje me situatën tensionuar në veri të vendit. Në llogarinë e tij në Twitter, Blinken ka theksuar se plani 3 pikësh i Bashkimit Evropian është rruga që duhet ndjekur dhe palët duhet të kthehen më njëherë në dialog. Kujtojmë se nga BE-ja kanë kërkuar që kryetarët e rinj të tri komunave në veri të Kosovës të ushtrojnë detyrat e tyre jashtë ndërtesave komunale, të bëhet tërheqja e njësisë speciale të Kosovës, si dhe të shpallen zgjedhjet e parakoshme në Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zupin Potok. Ndërsa në njoftimin e qeverisë thuhet se Kurti dhe Blinken bashkëbiseduan për zgjedhjet e reja që duhen paraprir nga sundimi i ligjit për ekstremistët të dhunshëm dhe për konfiskimin e armatimit të një veture me targa të Beogradit. Tre policët që u kidnapuan